Dëshmitari mbrojtur nga drejtësia në procesin ndaj Arben Frrokut i shpëton atentatit me eksploziv të vendosur në automjetin e tij. Ngjarja është shënuar më 15 shtator, kur Fatmir Vladi kishte dërguar për servis automjetin e tij, teksa pikasi në shasi lëndën eksplozive e më njëherë njoftoi policinë. Ishte deklarat Arben Frrokut më 26 shtator, bërë nga para burgimit 302 ku edhe ai ndodhet, se dëshmitari mbrojtur në procesin ndaj tij quhet Fatmir Vladi, duke zbuluar kështu edhe lidhjen me ngjarjen e 15 shtatorit, ku eksplozivi u çaktivizua nga blutë e Tiranës. Frroku do të bënte publik për herë të parë emrin e dëshmitarit të mbrojtur, i cili për drejtësi njihet me emrin Arben Doka. Kjo ngjarje ka alarmuar policinë e shtetit, pasi Fatmir Vladi është në cilësinë e personit të mbrojtur, pasi ka pranuar të dëshmojë të bashkëpunojë me drejtësinë për zbardhjen e vrasjes së ish kryepolicit Dritan Lamaj. Pritet që të mërkurën me datë 1 tetor të zhvillohet seanca e 24 në procesin ndaj të dyshuarit të drejtësisë Arben Frroku për vrasjen e Dritan Lamajt, teksa ende nuk dihet nëse do të dëshmojë apo jo në këtë proces Fatmir Vladi. Prej kohësh, prokuroria ka deklaruar se ka siguruar dëshminë e Vladit njohur në proces me emrin Arben Doka, teksa nuk dihet sa do të ndikojnë zhvillimet e fundit në këtë proces, i cili në 8 seancat e fundit kryhet nën masa të rrepta sigurie pa praninë e kamerave dhe gazetarëve.